një mbrekulli. 13 vjeçari zgjohet nga koma një ditë përpara se t'i hiqnin aparaturat. Trenton, 13 vjeçar, pësoi trauma të rënda në tru, pas një aksidenti të tmerrshëm me makinë. Mjekët u thanë prindërve se djali s'kishte asnjë shans rikuperimi dhe se organet e tij do të ndihmonin 5 fëmijë të tjerë në pritje të transplanteve. Fiks një ditë përpara se të shkëputeshin aparaturat që e mbanin të gjallë djalin, ai ka dhënë shenja jete. Djali kishte pësuar 7 fraktura në kafë prej aksidentit dhe sipas nënës së tij, ai është nënshtruar 7 ndërhyrjeve në tru. Pësoi arrest kardiak dhe mos funksionim të veshkave. Më vonë ai u shpalli vdekur për plot 15 minuta në sallën e operacionit dhe mjekët u bindën se ai s'do të jetë kurrë më një fëmijë normal. Nëna e djalit dha miratimin për dhurimin e organeve në momentin që dëgjoi se 5 fëmijë kishin nevojë për to. Trenton u mbajt gjallë më gjatë, në mënyrë që mjekët i pastronin organet dhe t'i bënin gati ato për dhurim. Të nesërmen i testuan valët e trurit që ta deklaronin të vdekur, por në atë moment djali ka dhënë shenja jete, kështu që ata kanë anulluar shkëputjen nga aparaturat, tregoi nëna e tij. Trenton po rikuperohet nga dalë. Ende ndjen dhimbje dhe ende ka kriza, i duhet edhe një ndërhyrje për të ribashkuar dy gjysmat e kafkës. Flet dhe ecën, madje lexon dhe bën matematik. Të gjithë e quajnë atë mbrekulli. Trenton mendonte se ishte në parajsë për sa kohë ishte i ndërgjegjshëm. Isha në një fushë të hapur duke ecur. S'ka asnjë shpjegim tjetër përveç Zotit.